It's okay. That was rehearsal. Ky këtu është Mopeli nga Gjermania. Mopeli ka ardhur që nga veriu i Gjermanisë, nga një vend të afër Kielit që është pranë plazhit dhe pranë Danimarkës. Dhe ka ardhur të rrimë ne në varkën tonë për ca kohë, për disa ditë mbase. Hello Mopel, what do you do in your life? Hi. What I do in my life, like I work at events usually. What kind of events? It's kind of like conventions, like a construction convention I'm working for, and also a Christmas market in Scotland. Do you work a lot? It depends. Like when I work, then I work intensively, like 6 weeks without any break, without any weekend. Just straight like in a raw, and so I prefer to work like a lot and then have a good break. Tani ky Mopeli punon 2 herë në vit, në për festivalet ndryshme, është teknik zëri dhe punon 6 javë rresht, që të dyja herët me 12 orë në ditë, 13 orë në ditë punon, edhe merr lekë dhe pastaj gjithë pjesën tjetër udheton, besoj. What do you do the rest of the time when you don't The rest of the time I'm mostly like traveling and meeting friends, and sometimes I also find other jobs off season and do some other stuff, but I try to live off my savings I'm doing when I... Nxjerr aq shumë lekë thot kur punon, sa që pjesën tjetër, kur nuk është duke punuar këto 2 herë me nga 6 javë, pra 3 muaj në vit. So you work 3 months per year. Pjesën tjetër udheton. Jo vetëm të thon, po gjithashtu jeton maleve. Për shembull, ne kur ishim atëherë në Zvicër, ndonjë ca kohë maleve, ky shkon jeton në maleve. You also go to the gatherings. Yeah, exactly, the rainbow gatherings. Yeah, what do you do? How did you find out about them? I think a friend of mine just told me about them, and I knew exactly that this is something for me, like together in the nature and like-minded people. Kisha në shok që vende maleve kështu. Dhe kur ma tha, mendova se ishte diçka pikërisht për mua, thot, që të veja maleve dhe të shikoja njerëz që jetojnë si mua. And how do you find it? Is it? Yeah, it's really, for me it's like coming home in a way, like to meet often like friends I already knew from other gatherings, and it's nice to live outside in the nature and sing songs and prepare food together and do workshops. Më pëlqen thot të jetoj në natyrë dhe të shikoj njerëz që kam takuar nëpër shtete të ndryshme, të gatuajmë gjithë bashkë, të bëjmë mësime të ndryshme bashkë. Do you go to a lot of gatherings? Yeah, I've been to quite some. I mean, I would love to go to more gatherings, but it's not always that they're fitting into my Kam qenë në disa takime thot në male, po kisha shumë dëshirë të shkoja në takime të tjera. And where have you traveled? In general, I've been to New Zealand visiting my brother. Ka qenë në Zeland të re, djali botës? In Australia, and I've been living in Bangladesh. Ka jetuar në Bangladesh. How long have you been living to Bangladesh? Half a year, 6 months. Çto je mordërzim në Bangladesh? Yeah, yes. What were you doing in Bangladesh? I was like working for an NGO and I was teaching in a school. Ishte mësues në shkollë në Bangladesh. Yeah, and I did interviews with families. Dhe bënte intervista me njerëz. Financial support. Yeah. So what kind of interviews? You asked them or they? I asked them about. We did like women empowerment. That means that I was asking the mothers of the family how the situation is in the family. Pra bënte intervista me gratë e familjeve, të shikonin si që janë situatat nëpër familje. And that also like the children and also especially the daughters would go to the school, because not all the daughters are sent to school. Dhe në Bangladesh jo të gjitha vajzat e familjes, pra bijat shkojnë në shkollë, këta përpiqeshin t'i fusnin të gjitha në shkollë. Yeah, and so we see that like how the situation in the family is, and then they would get some support and make like their own living in a way. Dhe bënim disa intervista dhe gjithashtu jepnim ndonjë ndihmë nëse kishin nevojë që të çonin vajzat e tyre në shkollë. And after 6 months, did you see some change? Did you achieve something? Yeah, I mean, it's not always going so fast in a way, but yeah, I could tell that, for example, like a very, very poor family, if they get some money to get a cow, then they have a cow, and then they can sell the milk of the cow, and so they already get like some kind of regulated income. Për shembull, disa herë i japim një familje thot një lop, e cila do mjel qumshin, do haj për vete dhe do shes dhe qumshin, dhe kështu që ata kanë shpëtuar për gjithë jetën sepse kanë një lop. And we also offered like some kind of sewing courses, so some women were taught how to sew, and then they would also get like a sewing machine, so they can also generate their own income. U bëjmë dhe kurse të ndryshme, të tipit të i mësojnë se si të qepën, se si të qëndisen,
që të mësojnë të dinë ato dhe të bëjnë jetën e tyre ashtu mbas edhe të shesin dhe gjëra. And now you come to visit us in our beautiful boat in Greece. Yes. Dhe tani ka ardhur që të jetojmë me neve në një vark të tipit jaht, të jetojmë dhe të rrim ca ditë bashkë. Ditët e tjera do e shikoni vërtet. Sa herë që shikoni një biond vërtet, është ky djali këtu. Okay. Thank you very much. We will be with you in the next days. Thank you too. Have a good trip.